Të dashur teleshikues, ju përshëndes, po fillojmë edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Mbledhja e sotme dhe e fundit për 2025 e Këshillit Bashkiak u zhvillua mes debatesh të këshilltarëve të pozitës dhe opozitës, kryesisht për heqjen e titullit qytetar nderi Gjergj Velos, që u miratua me 23 vota, dhe buxhetit 2026 që u miratua vetëm me votat e këshilltarëve të Partisë Socialiste. Mbledhja e fundit e Këshillit Bashkiak për vitin 2025 u zhvillua me debate mes këshilltarëve të pozitës dhe opozitës për buxhetin 2026 e programin buxhetor afatmesëm 2026-2028 dhe heqjen e titullit qytetar nderi Gjergj Velos që u dha nga Bashkia e Lushnjës. Kryetari i grupit të këshilltarëve të opozitës, Klemen Çela, bëri propozimin për heqjen e titullit qytetar nderi Gjergj Velos në nisje të mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Ky propozim u kundërshtua nga kryetari i grupit të Partisë Socialiste Ergest Krakulli, por vetë Krakulli u kundërshtua nga disa prej këshilltarëve të tjerë socialist, të cilët ishin dakord me heqjen e titullit. Kërkoj që kërkesa ime të merret në shqyrtim dhe të bëhet pjesë e rendit ditës, pasi kurse nuk mundet një njeri i cili ka bërë boll të zeza nga ato fakte dhe materiale që neve na janë vënë në dispozicion, dhe të na kërkoj që të na bëj përsëri të zeza, në një farë mënyrë të filloj dhe të vazhdoj të diktoj dhe le të themi në thonjza ta drejtoj akoma bashkinë, ta drejtoj akoma si komitet ekzekutiv. Propozoj që kjo kërkesë ime të futet dhe të votohet për të qenë pjesë e diskutimit në rendin e ditës. Ne sot nga disa demokratë të dëgjojmë që të hiqet e drejta një njeriu për të folur, mos më duket e drejtë, për të mbrojtur për një gjyq publik i cili bëhet, ne nuk mund të bëjmë dot gjyqje publik pa njerëz që të mbrojnë. Të heqim njerëzve drejtën për të mbrojtur. Kështu që grupi jon do ta votoj kundër këtë kërkesë për t'i dhënë të drejtën atij që të marrë materialet dhe mbledhjen e ardhshme ta fusim dhe ta votojmë. Pas debateve të grupit të Partisë Socialiste dhe opozitës, u miratua me 23 vota pro heqja e titullit qytetar nderi i Gjergj Velos. Mbledhja vazhdoi me diskutimin për buxhetin 2026 e buxhetin afatmesëm 2026-2028 që e prezantoi kryetaria e Bashkisë Eriselda Sefa. Në vitin 2025 kemi pas një buxhet prej 1.9 miliard lek të reja dhe për buxhetin 2026 kemi një vlerë prej 2.1 miliard lek të reja, nga të cilat kemi një rritje prej 12%, që do të thot në shumë lekësh 229 milion lek, nga të cilat 124 milion kanë ardhur si rritje e transfertës së pakushtëzuar nga qeveria dhe rreth 105 milion lek janë rritur të ardhurat si rezultati të ardhurave të trashëguara nga viti 2025. Për sa i përket nivelit që është shpërndarja e buxhetit, është 46% të së cilës e zën pagat, 8% sigurimet, 26% shpenzimet operative dhe 20% investimet me të tretë, të cilët janë me emërtimet përkatëse. Dhe te 26% që shpenzimeve operative përfshihen dhe investimet që kemi parashikuar blerje çakulli në vlerën 25 milion lek të reja, materiale asfalto beton 79 milion lek të reja, blerje materiali beton dhe hekur 20 milion lek të reja, të cilët janë parashikuar për shtrimin e rrugëve në njësitë administrative, por edhe në lagjet e qytetit, por gjithashtu kemi parashikuar dhe rikonstruksionin që do të bëjmë të kopshtit numër 2, por që do të bëhet me blerje materiale që e keni në zërin rekonstruksion kopshti 8 milion lek, që do të bëhet nga qendra e arsimit. Këshilltarët e opozitës e kundërshtuan me argumentin se buxheti nuk shkon për investime në shërbim të qytetarëve dhe Bashkisë Lushnjë, por për shpenzime të tjera. Duke dëgjuar me shumë vëmendje, sepse këtë kam frikun, shpenzimet operative janë hamulli dhe vend për të kamufluar diçka. Sepse edhe kryetaria kur e përmendi tha që ne blerje materiale asfalto beton kemi parashikuar rreth 79 milion, ndërkohë që unë kam 79.8 këtu. Domethënë duhet thënë rreth 80. Nuk i lexova shifrat se i ke materiale tani ti do që të marr shifrat me radhë. Të them. Po jo, Romullakosja vjen nga shifra më e madhe, jo nga më e vogël. 2 miliard pikë 2 të numëroj dhe shifrat. Kjo më shqetëson mua, se edhe këtu e bëm lapsus dhe imagjino sa lapsus e bëhen atje. E ke të shkruar i nderuar këshilltar, por mendova që nëse do t'i marr të gjithë shifrat deri. Jo, unë ato që përmende tha. Sepse unë nuk dëgjova që të përmendje për shembull
subvencioni që shkon për sportin, apo subvencioni që shkon për sportet e tjera. Nuk e dëgjova të përmendje. Megjithatë, nuk do të merrem shumë me teknikalitete. Do doja shumë që ky buxhet të përkthehej në buxhet i cili do të ishte më shumë në shërbim të qytetarëve dhe jo të administratës. Me gjithë kundërshtimet e opozitës, buxheti u miratua me votat e këshilltarëve të pozitës. Edhe pikat e tjera të rendit të ditës u miratuan të gjitha. Rinis pastrimi i plazhit të Divjakës. Ndërkohë Bashkia Divjak ka reaguar në lidhje me ndotjen masive të këtij plazhi nga rreshtet dhe prurjet e lumit Shkumbin. Bashkia Divjak ka reaguar në lidhje me ndotjen masive të plazhit të Divjakës nga rreshtet dhe prurjet e lumit Shkumbin. Administrata e Bashkisë Divjak, punojësit e ndërmarrjes së pastrim gjelbërimit në bashkëpunim me administratën kombëtare të zonave të mbrojtura, nxënësit e shkollave si dhe ndihma modeste e shoqatave mjedisore me vullnetar, kur nuk munguan edhe nga Tirana, kanë pastruar mbi 5 kilometra vijë bregdetare. Aktualisht në plazh nuk ka më mbetje plastike dhe kanaçe, ndërsa po punohet për të hequr nga bregdetja edhe mbetjet e shumta bimore. Kryetari i Bashkisë Divjak, Josif Gorea, shprehet se volumi i madh i pastrimit ka përfunduar dhe do të vijohet të punohet çdo ditë deri në çeljen e sezonit të ardhshëm veror. Kjo ishte një ditë tjetër e bukur e jona, ku neve pastruam zonën qendrore, pra duke filluar nga qendra e plazhit deri në grykën e komunikimit lagunës, një gjatësi 5.4 km, ku sot u pastrua e tëra dhe larguam të gjithë pjesën plastike dhe gjërat e tjera. Patjetër mbetje drusore do të jetë një fazë e dytë ku ne do t'i pastrojmë. Por ishte një punë e shkëlqyer. Kështu që mendoj edhe me pak punë të tjera do të arrijmë. Patjetër është një sforcim që bëhet, por është nevojë domosdoshme, kështu që ç'të bëjmë. Duhet planizuar më mirë. Kjo ishte një e paparashikuar këto shira që na ranë dhe derdhjet dhe mbetjet, por gjithsesi ne mendojmë që në një fazë të vockël do ta realizojmë me forcat e brendshme të bashkisë. Gjelat e detit të importuar nga Greqia vënë në vështirësi fermerët e Cakranit në Fier. Fermerët nuk kanë tregë dhe gjelat e detit mbeten pashitur. Gjelat e detit të importuar janë duke çuar drejt falimentimit 10 fermerë të zonës së Cakranit në Fier. Që në ditët e para të dhjetorit, mbashtuesit kanë dalë anës autostradës Levan-Tepelen për të mundësuar shitjen, por kërkesa është e ulët. Zona e Cakranit njihet për gjelat e detit cilësor të rritur në mënyrë organike, çmimi të cilëve këtë vit varion nga 11.000 lekë të vjetra kilogrami për një pul dhe 10.000 lekë kilogrami për gjelin e detit. Ky vit është shumë i dobët, nuk ka lekë, thon fermerët. E njëjta pamje si që vjet edhe si vjet, neve rrezikohemi shumë për shitjen e këtij gjeli detit. Një gjel me cilësi të lartë, me të gjitha me fjalë i rritur në kushte kullote në kullote të lirë. Edhe vjen puna neve na diskutojnë këtu tash jo kaq ishte atje, kaq ishte këtu. Këtu ma do mendje se hyn mall nga jashtë. Ndaj vritemi neve si fermer, na ngelet gjeli detit edhe mbas vitit të ri, pastaj nuk tregtohet më. Kam filluar me të qitu, nga 110 krerë deri tani, nuk ka ngelur 47 krerë. Po them tani me këtë çmim që është me 11 pula me 10 gjeli, miresh. Po mos vi çmim gjandeja nga jashtë. Se po eri çmimi gjandej detyrimisht do ulet çmimi. Mund të shkoj edhe si shkoj vjet me 7 me 8. Njësia administrative nuk na bën një rrethake, që të shojmë atje, por rrim këtu torturohemi tër ditën e perdish, edhe nuk shesim asnjë. Të krahasosh punën e këtyre me punën tonë, ne dalim zero. Para një 2-3 vjet ka qenë mirë çmimi. Tani më duket se i sjell nga jashtë ai bie kryeministri nga jashtë, atë Grekun. Dhe ne ngele i bigjos, ne vetë sa votojmë atë. Nëse nuk do të shiten, do ta ulni çmimin? Po, neve po, në qoftë se nuk do shiten, do ta ulim, po ku t'i qojmë? Sa ta ulim? Ne dalim jek e jek. Jemi të falimentuar. Si vjetë është gjendje shumë e rëndë. Pse është e rëndë? Se plus që këtu s'ka njerës me, edhe ata që kanë ngelur nga 2 veta për shtëpi, po me keqja është që nuk të le i tregtari i madh se po bie akoma nga Greqia. Po i fut mahunet sotaj. Mbashtuesit e gjelave të detit apelojnë për ndalim të importit të gjelave të ardhur nga Greqia, pasi po i çojnë drejt falimentimit.
Rama zhvilloi një takim me komunitetin e biznesit për paketën fiskale, ku tha se paqja fiskale do të aplikohet që nga janari 2026. S'do ketë më inspektime apo burokraci, do të ketë mundësi për sipërmarrjet, tha Rama. Kryeministri Edi Rama, sot nga takimi me komunitetin e biznesit për paketën fiskale 2026, tha se në janar të vitit që vjen do të aplikohet paqja fiskale dhe nuk do të ketë më inspektime apo burokraci. Rama vuri theksin tek nisja një kapitulli të ri bashkëpunimi që synon formalizimin dhe rritjen e qëndrueshmërisë ekonomike, duke përgatitur sipërmarrjen për procesin e integrimit evropian. Ai foli edhe për ulje të tatimit mbi fitimin. Në themel, paqja fiskale ka marrëveshjen me sipërmarrjen mbi përcaktimin e tavanit të ri të fitimit, që do thotë që bazuar në një projekcion shkencor të fitimit, mbi fitimin e viteve të shkuara, plus mbi rritjen ekonomike të pritshme dhe mbi propozimin për të pranuar si fitim të vitit i shifër X, administrata dhe sipërmarrja bien dakord dhe nuk ka më asnjë lloj inspektimi, asnjë lloj kontrolli, asnjë lloj problematike administrative dhe burokratike që rëndon shpeshherë shumë më tepër se sa vetë bara fiskale. Kjo është në thelb në mënyrë të përgjithshme thënë korniza e paqes fiskale, nga ku ne presim një energjizim të mëtejshëm të sipërmarrjes, nga ku ne presim një formalizim mëtejshëm të ekonomisë, dhe nga ku ne presim një lehtësim të mëtejshëm të proceseve të punës për sipërmarrjen, që duke u çliruar nga bara e këtyre të metave të sdjeshmes, por edhe duke u projektuar në të ardhmen me një marrëveshje mirëkuptimi me administratën, do të ketë shumë më tepër energji për të marrë me punën e vet dhe për të mos konsumuar me procedura burokratike apo me inspektime dhe kontrole. Përjashtohen nga Sekretariati i Etikës për 30 ditë 6 deputetë të Partisë Demokratike nga seancat plenare, tërheqje vëmendje për të tjerët. Sot në mbledhjen e Komisionit të Etikës, pas shumë debateve mes përfaqësuesve të Partisë Socialiste dhe opozitës, u mor vendimi për përjashtimin me 30 ditë të 6 deputetëve të Partisë Demokratike nga 29 deputetët e akuzuar për përplasje dhe ndezje të flakadanëve në seancën e fundit parlamentare. Kërkesa për pjesën tjetër u rrëzua. Deputetët që u përjashtuan janë Flamur Noka, Albana Vokshi, Elda Hoti, Belind Këlliçi, Kleviz Balliu dhe Fidel Kreka. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja dha një deklaratë për mediat pas mbledhjes së Sekretariatit të Etikës, ku theksoi rëndësinë e procedurave dhe respektimin e rregullores. Kjo ishte mbledhja e dytë e këtij sekretariati, sepse në mbledhjen e parë ne vendosëm që duke qenë se ishte një numër i konsiderueshëm i kolegëve të opozitës për të cilët kërkoheshte përjashtimi, ishin rreth 29 kolegë të opozitës, dhe masat ishin kërkuar të përshkallëzuara për secilin nga kolegët. Në mbledhjen e parë ne vendosëm që sot, ditë e martë në orën 10, të shikonim edhe një herë pamjet e seancës së datës 18 dhjetor, pamjet cilat ju i keni transmetuar në mënyrë publike, ka qenë një seancë, le të themi, ku jo normale, me veprime të dhunshme. Gjithashtu edhe deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka foli për gazetarët pas përjashtimit të tij për 30 ditë nga punimet e kuvendit. Për shqiptarët hajdut është Edi Rama, Belinda dhe gjithë qeveria, ndërsa për ballat e pushtetit e keqja është Partia Demokratike. Ja më keni, sepse Gysi urdhron, Sueli urdhron, Tropinët urdhrojnë, Xhabatut urdhrojnë që duhet shpallur se s'bën armik opozita.
Ky është pushteti Gysit dhe i tropinëve, i Xhabadëve dhe i Qelëve. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Bashkë mirupafshim.